Më 31 janar 1999, para 24 viteve, në një restorant në rrugën Vellusha, prapa teatrit këtu në Prishtinë, dora e zeze asaj kohe e hedh një granatë dore, ku në atë lokal po qëndron te Osman Gashi bashkë me shokët e tij, dhe me të parë granatën e dorës Osmani hidhet në të edhe i shpëton shokët e tij. Pra, ai e vetë flion veten, e sakrifikon veten për të shpëtuar ata që i kishte ofër e që ishin me qëtë ti. Jo rastisht u zgjedh kjo ditë, pra, ne jemi inspiru prej këtij akti heroik të Osman Gashit, i cili fatkeqësisht nuk është i njohur shumë në publik, e që është një akt super heroik i cili ishte dashur të përkujtohet nga gjitha institucionet, dhe me qenë se kemi marrë vesh rish tazi për këtë hero, mund ta quajmë lirisht, jemi mundu që të paktën ditën ku ai ka bërë sakrificën për shokët e tij, me ndërmarrë edhe ne një aksion që në simbolike ka sakrificën, mirë po as nuk i afrohet fare sakrificës së Osman Gashit. Unë kam punu polic prej vitit për një shkurtit, pra nesër bëhen 11 vite prej se unë kam hinë në policinë e Kosovës si 19 vjeçar, ku kam punuar për 5 vite me plot krenari, mund them, dhe me 4 korrik 2017 kam ofruar dorëheqje prej policisë Kosovës. Një ndër arsyet pse un kam ofruar dorëheqje para 6 viteve ka qenë pikërisht kushtet e punës, të cilat në atë kohë vetë kanë qenë duke u përkeqësuar ditë për ditë. Dhe por asesi nuk më ka marrë mendja që pas 6 viteve vjen puna edhe barazohet rroga ime që e kam marrë para 6 viteve në policinë e Kosovës me rrogën që e marr sot si punëtor në sektorin privat në Taprap ku edhe punoj, e që kjo tregon se ku ka ngjesë policia e Kosovës. Kur kaluan 2 vite prej se lash policinë, shumë prej kolegëve të mi që dikur i kisha kolegë, tash që i kam shok, më luteshin që të kthehesha, sepse edhe më dërnin të mirën, edhe më ndërnin që jam gut paksa me vendimin tem. Mirë po, sot që kanë kalu 6 vite, me keqardhje të them që më shohin si që kam shpëtu prej policisë. Sepse sa më shumë të qëndrosh në polici, as më vështirë kemi e lanë, ose me u të rekë prej saj, sepse edhe është një krenari që e ushtron atë profesion, mirë po edhe është policia të le pa ndonjë zanat, je i përkushtuar vetëm në mi përbush detyrat cilat i ki me rregullore dhe me udhëzime dhe me dhe në farforme nuk mundesh me pa vetëm për ti policisë. Unë prap, po ju them, unë edhe pse kam lanë policinë që 6 vite, mu ende më lidhen gjonat me ta, kolegët, miqt, ato kujtimet më të bukura që kam pas në çat kohë. Dhe duke u thirr në çet parim, pra sakrificën e bojar e Osman Gashit për ta kujtu, kam vendosur që edhe unë ta bëj një sakrificë të vogël, shumë e vogël krahase me sakrificën e Osman Gashit, që të futet në grevurie duke konsumu vetëm ujë, deri në realizimin e ligjit, deri në realizimin e sigurimit shëndetësor dhe jetësor për policët e Kosovës. Do të qëndroj ditë e natë në një tendë, ku do të synoj që të komunikoj në distancë me deputetët e Republikës së Kosovës, deputetët e kuvendit, të cilët e kanë në dorë ta zgjidhin këtë problem një herë për gjithmonë. Jemi të sigurt që edhe deputetët e Kosovës e duan një polici të mbeshur me ligj për sigurime shëndetësore. E duan një polici të sigurt në rrugë, sepse jemi dëshmitarë se si policët tonë pa asnjë zë, pa asnjë ankesë, pa asnjë më të voglën rezistencë e shtrin ligjshmërinë në tërë territorin e Republikës së Kosovës pa marrë parasysh rrezikun që ne ballafaqojmë. Dhe kur e shohim policinë tonë të në situata të tilla të rrezikut, shumë herë na bie si popull me u solidarizuar me ta edhe me u qoftë duke i ndihmuar me ushqim me forma tjera që edhe i kemi parë. Mirë po, ne duhet të përkujdesemi për policinë edhe në momente kur është situata e qetë, sepse ata e ushtrojnë rendin, e ushtrojnë ligjin, e ushtrojnë qetësinë, e mbarvojnë qetësinë. Edhe kjo është ndër arsyet pse unë në një farë formë jam një lloj polici, të lidhrojnë në policit të cilët çdo ditë e çdo natë rrin rrugëve, janë për ditë aty për ne kur jemi në situata të vështira, për dallim prej tyre, unë këtu nuk kemi ballafaqur me asnjë rrezik potencial. Thjesht po duam që me një mesazh me ju drejtu deputetëve tonë, të cilët e përfaqësojnë gjithë popullin tonë, pa dallim etnie, pa dallim partie, me zgjidh këtë çështje, sepse tashmë kanë kalu 23 vite prej se jemi të pavarur e 15 vite po bëhen prej se e kemi shpallur pavarësinë. Dhe nuk është kjo policia e dytë apo e tretë në botë, është policia e vetme në botë, policia e Kosovës që nuk ka sigurim për shëndetin edhe nuk ka sigurim për jetën. Ligji për sigurimin shëndetësor nuk është që do t'i bëj policë më të veçantë,
ose do të imbroja ata nga rreziku. Ata prap do të jenë të rrezikuar. Mirë po, me këto të pak të një ngushlojmë dhe i tregojmë si shëshni që ne jemi duke mëndu për ju. Ne jemi duke mëndu për ju. Mos ta keni këtë shqetësim që nëse lëndoni apo nëse bëjë kje që ndodhë, si që ka ndodhë me kolegë që edhe kanë humbë jetën në detyrë, që të pak të keni familja tyre një mbështetje financiare që që të kanë me ligjë. Jemi duke thirë vazhdimisht që të bëjmë një shtetë ligjorë, shtetë nuk bëhet me vendime pivullnetit mirë, bëhet e përcakton ligji, e përcakton regula edhe e stutje, pa marë parasysh kush është në kuvend e kush është në qeveri. Edhe një herë, jemi këtu për me kujtu sakrificën e Osman Gashit. Për hirë të jina, jemi duke e bëhë dhe këtë aksion, edhe po shpresojmë shumë, sepse kemi pasur një kohë shumë të shkurt për të përgatit, sepse freke morën vesh këtë ngjarje, që vitin tjetër do të bëjmë që mos, që një plak përkujtimore t'i vendosit Osman Gashit te vendi ku ka ra heroikisht para 24 viteve. Edhe për njoftimin e fundit, unë e kom një dërzu kërkesën para 72 ore në policinë e Kosovës, të cilët normalisht nuk më kanë refuzu, sepse s'ka pas arsye për më refuzu, mirë po tash më erdhën edhe më thanë që nuk e morë leje të inspektori komunal për ta vendosë tendën këto. Unë e shkova e takova, u mundova të takoj përfaqësuesin e inspektoratit, po ai tha se nuk takohet me pal sot sepse është ditë pushimi për to, do të mundohem të bëj çmos të takoj nesër. Unë e thira ekipin sepse më thanë që nëse nuk e largon tendën, do ta largojmë ne që ta hek tendën sot dhe greva do ta vazhdojmë sapo ta marrim lejen e policisë Kosovë e inspektoratit komunal që të procedojmë me grevurie. Njëtën ku, po e shfryzoj rastin edhe po ju lutem, po ju bëj thirje, po që të solidarizohen edhe deputet e kuvendit me këtë njësë. Janë 15 vite në pytje. 15 vite një polici pas sigurim shëndetësor dhe jetësor që besoj shumë në empatinë tyre. Unë besoj që ata kanë empati dhe këti rasti. A ki bashkëpunim me sindikatër e policisë? Po, shumë mirë që ma kujtove për punën e sindikatës. Jam takuar edhe kam tërkit ndërë. Ndërë edhe më kanë prit jashtë zakonisht mirë. Janë të regur shumë korekt me mu, mirë po më kanë thonë e res, ne nuk mund të kalkulojmë në shëndetin tëndë. Atyri ka duke ekstreme kjo mënyrët e vepruarit, e që derivon prej durve të lidhura që i ka sindikata e policisë edhe policia e Kosovës. Policia e Kosovës, sindikata e policisë nuk kanë mundësi as të protestojnë edhe as të bëjnë greva. Në të konë mu, si ish kolegi tyre me u solidarizu. Të pak të me një aksen simbolik, me o përkujtu deputetve që i kom shkru edhe e-mail edhe deputetve sot, me mëngjes, edhe i kom shkru në kolektiv. Pa e dalu asë njërin prej, pra, sepse ideja është me unifiku drejt një kauzë që shkom për te gjdo teme tjetër. Du të më bo prioritet të rëqast. Edhe njëre, falendrej sindikatën shumë për koreksin, më kanë ofru më bështetje për nismën që jem duke e bërë, më kanë njëftu për dishka që më ka shtu jashtë mase, sepse sa kam qenë policun, e di që shumica e bugjetit të sindikatës ka shku në lëndimit policëve në detyrë, në rehabilitim policëve për qështje mjekësore, tash e mora vesh që janë shfuqizu me vendim gjithë policë prej antarësisë organizatës, sindikatës. Edhe dhe në shtator, sindikata ka bugjet që me indimu ose me lëndim policëve që janë me smundje kronike apo që ka nevoj, e që është një plus motiv shtes për deputet që ta zhjithë në ure qasë këtë problem, mënyrë që të mos vide një situatë ku polici edhe ato pak pare që i kanë metë prej asaj rogë që është edhe gjuna me thonë rogë, që po shpresojmë që me ligjën e pagave të pak të në të bëdë një pagë e dinitëshme të zhjithët këtë problem, të pak të në që të shqetësim ju a hekë policëve. Edhe njerë që kjo është tire e unë për deputet e Kosovës, uroj shumë që të thirin asaj përgjëtsis që ja kemi dhonë nësi popullë, që të sanoj një problem që ishtë doshur mëti të zhjithët e që është momenti të pak të në me 7 shkurt në paradën e pavarësis së Republikës Kosovës që bëhet në shesh, që polisë tonë të jenë të veshur me ligjë për sigurime shëndetësore dhe jetësore, apo të pak të në të ke një sigurim shëndetësor alternativ, i cili dhëtë bëhej për një periudhë, se këtu me dhe sa të jepet epilog njëre për gjithmonë kësaj qështje.